Shtetet e bashkuara të Amerikës mbështesin vendimin e Shqipëris për shkëputje në mardënjeve diplomatike me Iranin. Me anë të një deklarate, Shtëpia e Bardh shprej dënimin më të fuqishëm për sulmin kibernetik në daj vendit ton aleat në NATO dhe kërkon që regjimi të heranit të mbajt përgjegjës për të njarje të pa precedent. Shtetet e bashkuara do të ndërmarin veprimet të mëtejshme për të mbajtur Irani përgjegjës për veprimet që kërcenojnë sigurin e një alatit të shëbas dhe që kryojnë një precedent shqetsuës për apsiron kibernetika. Shtëpia e bardhë thekson se Shqipëria ishe rjetet qeveritare të prekura si infrastrukturë kritike. Gjithashtu paralajmron se aktivitetet ke kibernetike të një shteti për të dëmtuar qëllimisht shërbimet publike të një vendi tjetër do të hasin në reagim lokal, rajonal dhe global, gjë e cila mund të qoj në përshkallzim dhe konflikt. Në reagim, qeveria Amerikane të regon dhe nivelin e dëmi të shkaktuar nga Irani në të dënat dhe shërbimet publike shqiptare. Për të tëra, qeveria Amerikane ka qenë në teren duke punuar së bashku me partnerët e sektorit privat për të mbështetur për pjeket e Shqipëris për të zbutur, rikuperuar dhe etuar sulmin kibernetik të 15 korikut që shkatroj të dhënat e qeveris dhe ndërpreu shërbimet qeveritare për publikun. Dërko edhe Macedonia e Veriut ka shprehur mbështetje për vendimin e Shqipëris për ndërprerjen e raporteve me Iranin. Ministria Shtëmbuja Rusmani dënoj sulmin kibernetik dhe kërkoj që autorët të mbajnë përgjithsi.